një gjë në mes dhe ne bëhemi katërsh, e kupton? Edhe jemi në rregull. Ina del fare dhe Greta thjesht bën një gjë në mes vetëm. I ka thënë që do të vjetë se s'bën grup. Po, pa ama ata tash e nxojnë ngush me fjalën fal, e tani ta përdor deri vitin tjetër. Pa, hajde shkojmë shohim mirë që është u bo, Jo, po ne do të jemi këtu ta zgjidhim vetë atë me Krusit. Mirë, nëse s'ka për problem. Po tani, unë s'do rri do pres këtu si E, pemë. po ka një gjë, pse na i fikën muzikën? E fikën se s'e kena këtë grup. Ka një gjë pra na Ka ka fikën. Qëre, në që kjo është statiku yt. Tani, sa më Elvis Presley me të sa më qështu. Sa më qështu. Sa më qështu. Sa më qështu. Po, po. Edhe ajo. Sa më qështu. Sa më qështu. Sa më qështu. Sa ma shumë lëvizje, jo me qëto dur, si ndasëm. Na vim më thonë ma... Më rregull. Pa, qa po bëhet? Siç është kjo. Nuk vjen as Rogerta Sina. Edhe çohet kështu. Po. Greta, mund ta vazhdojmë ne? Që qështu? Vllai i madh është urdhër edhe ja tha edhe me Ma poshtë. Ma poshtë. Ma poshtë. A, po. Knena kështu me trëp. Mund ta vazhdojmë ne? Qështu, po. Ne vazhdojmë, nuk Po, e di ama, çfarë do ama Atëherë, e di çfarë po mendoja te koreografia do të ndryshojmë vetëm këtë gjë. Në momentin që është ajo që ne katër me përdor edhe rrotullohemi, që duhet jemi dyshe, këtë pjesën ne do e zëvendësojmë Inën dhe do bëjmë. Unë dhe Baby G, për shembull, ose ku di unë, bëhemi dyshe, unë Baby Unë G. dhe Gimbo, ti dhe Baby G, kurse ti do performosh në Kjo mes. është thirrja e fundit. Oh, bo, bo. Duhet vinë se s'bën. Okej, kemi humb sfidën, nuk vinë. Nuk kam që të vë. Pa shko thuj më fal pe Greta bre. Oj, por qa do t'i them unë fal ati, pse t'i jap Thuj kënaqësi? fal, Ai më tha thuj- ul aty në gjunjë edhe më kërko falje. Jo, jo, Po ul gjunjë, kush- qa për me ul gjunjë. Po no. Thuj, më fal si nuk ta kam Po fal nuk si vjen duhet. Asina, okej, mund t'i Edhe them thuj fal edhe ati. Ina, se edhe Ina për këtë nuk Jo, është jo, ua. jo. Ja, po, lene Ina Ina. nuk e të është se s'po dën prej natën. Jo, Ina nuk është ua, sepse Greta Nëse ti mendon që ka bërë gabim, më kërkoj të falur. Kaq. Ina le mos vi pastaj. Jo, po duhet mbledhur të gjithë. Nuk Qa ka- kuptimi ka nëse vjen Rogerti ai dhe s'vjen Ina? thot bëje ata tënden, kërkon sa ato po falje. nxjerrin justifikimin e Jo, faljes. jo, për qa do i kërkosh falje Rogertit? Për qa? A e kam Po pra nuk i kam bë gjë, thjesht ai do ta përdori. Asgjë që nuk i bëri. Nuk i kam bë asgjë. Nëse ti mendon që unë kam Jo. bërë gabim, them fal. Nëse mendon. Jo se Jo, ai Po jo, më fal do të thënë kur vërtet ajo e ndjen që ka bërë gabim. Ajo Po e nuk bëjnë ndjen. kastile Asë për ndjen, të okej, prish. në rregull. Pik, nuk ka për çfarë të Nuk thotë bëjnë fal kastile fare. për Nuk të e bëjnë prish. edhe gastile, se unë të thash Greta, unë nuk baby isha G. ardh, si që ma ke nalti bukën atje që ma ke Edhe fikso, por unë nuk isha prap. ardh. Pse edhe ti Pse thua është që ka bërë kërcim? gabim? Po, pse është E mendon? kërcim? Pse e kam shumë qejf kërcim kam ardh, se siç ma ke fol, si Nuk do lideri. vje. Jo. S'ka Po të shohim kur ti je ti lider o baby G. Është shumë e ka me fol vështirë. kështu. Jo, mos Është shumë e vështirë.